E lam pak atë sezonin e plazheve dhe është me shumë interes të shikojmë pak pas tërtin e plazheve tonë. Pra tregonde të qka Marinela në fakt për një raport të... Agjesis kontarë të mjetis e ta. Dhe ishtë interesante për parë se cilat ishin plazhet më të pastra dhe cilat ishin plazhet më të papastra. Për shumë, nëse unë dhe Aulona dhe një të themi se ku kemi bërë plazh këtë verë. Mundesh na tregosh se si ishte cilësia? Okay. Si për shembull, do të Aulonën që. Si për shembull, Aulona. Ema, ato tipiket janë, është Durrësi që është më frekuentuar, pastaj ja vjen, po themi Grimaldës. Jo, po themi këto pika, ato që shohim se sa i pastër ishte plazhi, ishin në Porto Palermo. Porto Palermo. Pra, është një zonë Marle, themi. Po, është një zonë e cila kategorizohet disi te këto plazhe që janë të pastërtisë së shkëlqyer, pasi ka një diferencim. Jemi cilësia e shkëlqyer dhe cilësia për të cilën duhet marr masa sa më shpejt për shkak se ka baktere të rrezikshme për shëndetin e qytetarëve. Disi kategorizohet ato ujëra të cilat janë të cilësisë së shkëlqyer, por në krahasim me një vit më parë, rezulton se edhe në Porto Palermo, plazhet, cilësia e ujërave të plazheve ka qenë më pak e pastër, mund të themi, krahasuar me një vit më parë. Pastaj për të vyer më tej, Kristi nuk e di. Mirë, kalo pak te nga Drimadha, nga Dërmiu për mua. Edhe këto ujëra kanë qenë të cilësisë të shkëlqyer, por përsëri kanë rënë. Çfarë ja vlen të përmendim në ujërat e plazheve shqiptare është se në një 123 stacione monitorimi ka rezultuar se janë përgjysmuar ujëra e cilësisë, plazhet me ujëra të cilësisë së shkëlqyer dhe nga ana tjetër janë trefishuar plazhet të cilat kanë cilësi të papastër të ujërave, mund të themi. Dhe në qoftë se rendisim se cilat janë këto plazhet, pasi janë shumë interesante për qytetarët. Po mirë, po Durrësi për shembull, meqenëse është ai më i frekuentuar. Ti përmendet Durrësin, mua më vjen mendja ata që kanë ndjekin, mund të thonë për shembull me të drejtë, cili është plazhi më i ndotur, më i pisët. Në fakt plazhi i Durrësit ka rezultuar plazhi me ndotin më të lartë. Ka shtrirje shumë të gjatë, shumë pak ishin zona të cilat kishin ujra të mirë, mund të themi, dhe jo të shkëlqyer nuk i themi dot, sepse prania e baktereve nuk e bënte të kategorizohej në mënyrë të tillë dhe ishte e një cilësisë, mund të themi, në 70% të tij ishte shumë i pisët, nuk mund ta cilësojmë të tillë i papastër. Dhe mund të themi këta qytetarë të cilët kanë kryer plazhin gjatë sezonit veror, janë rezikuar disi nga ato bakterit që mund të merret. Një zonë specifike në Durrës, Marinela, se ku mund tjetë, ndoshta jo për të bërë anti-reklam, po për të ngritur shqetësim për ata që ndoshta kanë pushimet e tjera pasi. Në fakt, i kanë marrë edhe si pas zonave të saktuara, janë referuar në base edhe hoteleve të saktuara për të parë vjen bregdetare. Dhe leta kujtojmë që plazhi i Currilave ka qenë goxha Currilave. I pisët, mund të themi, për sa i përket cilësisë së ujrave. Ne shkojmë Currila se themi ajt se është pak më po ja, me sa duket jo, sepse ndoshta edhe ta kujtojmë që është një vijë bregdetare e ngarkuar me shumë hotele, me shumë restorante, mbas edhe kjo mund të jetë arsyeja që është kaq shumë. Nuk besoj që përbën shumë di në krahasim me plazhet e Jugut që Durrësi normalisht ka pak më shumë ndotje. Dhe që rreti ishte i kategorizoi i një cilësi të tillë, pra nuk kemi ura të cilësisë së shkëlqyer. Kjo është ideja. Po, pra. Pasi nga shqetësimi, bakteret janë ato që rrezikojnë jetën e qytetarëve, madje ne kemi parë edhe raste në qendrën spitalore universitare Teresa, por edhe në qendrat e tjera shëndetësore ku edhe vetë fëmijët, prindërit i kanë çuar me probleme të ndryshme, mund të themi, baktere në lëkurë që kanë shkaktuar sëmundje të ndryshme. Pra, nuk është keq për të vajtur të bëjë një vizitë tek dermatologu. Por jugu mbetet disi destinacionet të cilën mund të shkojmë pak pa problem për të kryer plazh. Marinela, faleminderit shumë. Faleminderit që jemi për gjitha informacionet dhe të presim me shumë ngajësi javën e ardhshme. Faleminderit. Ne u shoh, nuk e di, a është rastësia apo jo këto ngjyrat e tua. Kto kuqezi do thuash?